Ilir Meta shpërthen keq, bën deklaratën e papritur për gruan e Lulzim Bashës. President Ilir Meta ka shpërthyer ndaj kryedemokratit Lulzim Basha, ai tha se sa kam bërë unë dhe gruaja ime për Lulzim Bashën nuk ka bërë as gruaja vet. Ajo ndoshta nuk i dha dot as votën e saj. Sa kam bërë unë për Lulzim Bashën, pas Sali Berishës, unë jam i dyti që kam bërë shumë për të. Sa ka bërë gruaja ime për të, as gruaja vet nuk ka bërë, se ndoshta nuk ka pasur mundësi t'i jap as votën e saj. Gruaja ime shkoi dogji 19 mandate për të, ka thënë Meta.